Unë jashtë, për shembull, kur kam bërë këto këngët e fundit që kanë qenë shumë virale. O po flasim këtu për izolimin. Si deki po, izolimi ke mbyllja. Më vinin telefonata në orën 3 të natës. Do të bëj atë, do të bëj këtë, do të vras. Vdeksh. Për çfarë? E pra, nuk kisha bë, thjesht po këndoja, po jepsha ca këngë shumë. Hajde se njerëzit atë punë kanë. Gjithsesi, po me njerëzit e me këtë gjën. Pse ndodhi kjo gjë? Para se të hyje. Kjo është Po. Po, pse ndodhi kjo gjë? Kisha viralitetin. Okej. Super. Ja. Ti si unë e di shumë mirë që njerëzit atë punë. Është profesioni i tillë. Dhe nuk është vetëm kjo profesion. Është bukur që vetëm ti kalon një, se mund ta themi si vuajtje, ë? Ore, çdo personazh publik, çdo person publik përballet me kështu gjëra. Përballet se s'bën. Po, kush më para, kush më pas. Është i vetëdijshëm. Unë për fat në gjërat më kanë ndodhur gjithmonë shumë shpejt. Nuk ka shans, gjithmonë. Nuk ka shans, të gjithë sa jemi këtu, nuk ka shans që jashtë ne të na duan të gjithë. Nuk diskutohet. Po, thjesht jashtë nuk ta thonë. Që dikush do të shaj është domethënë që të ka inat, që nuk i pëlqen si karakter. Por ka një gjë, në momentin që ai të përball ty me atë lloj sfide, të bën më të fortë. Të jep atë imunitetin, e kupton? Po. Që ti që mos bëj përshtypje thotë. Po, nuk të pret çdo gjë se çka ka ndodhur, e kupton? Po normal, normal. Por kush kush hy këtu, është i vetëdijshëm që nuk do të ta duan të gjithë. Nuk i prisja zhurmë. Rame. Si do ti Greta? Po më, secili e di vetë. Po them opinionin jashtë, ti thotë secili e di vetë. Mirë i dhomë surprizash. Më pëlqen. Ka dhënë surprizash. Po. Kush do me surpriza? Besoj do jetë një nga këto dy këtu. Por, nuk jam dakord me... Mendoj që do të jetë një nga këto dyja. Mateo. Ose në të majtën tënde, ose në të djathtën tënde. Jo, me jo, nuk janë ato, s'kan si të jenë ato, janë... Po s'ka dhëmë tjetër, nuk ka asnjë dhëmë tjetër. Reagimi i Kristit kur iku Miri, se kur iku diçka e vetja. Kur iku diçka e vetja. Unë ndjej i cënuar. Kam kuriozitet, ore. Se më janë bërë flokët mua, ka nga Allah, të të nga flokët. Qa pyetje po i bëhesh parti? Që i the për në të tre. Mirë. Po. Që dhe pyetje? Shumë mirë. Po Kristi. Leshko. Po nga ne të tre të rinjtë, kush mendon që është më i rrezikuar për të dalë më shpejt? Po prit të vijë një herë, kur të dalim më shpejt. Di unë si do përshtatemi ju andej, andej është lodhja. Do t'u Po vëzhgoj. më kaq sa pe këtu. Do t'u vëzhgoj, po nuk e di si do... Po Si do, si do shoqëroheni, si do... Mund të ndryshoj varet të përshtatemi më... Për ty e kam një vijë, një trajektore se si do ecësh. Uroj që atë që unë mendoj ta, ta kesh në lojë më vonë, sepse ke një gjë që... Hë? Po. Që... Ti më kupton? Po. Ja. Uroj që të, të, të zësh, të lësh gjurmën tënde, të hysh edhe të lësh një gjurmë ty, që mos të kesh vetëm atë. Absolutisht nuk është, kjo nuk është ajo që unë dua. Nuk e di se si do përshtatesh ti, nuk e di se si do përshtatesh ti andej. Nuk e di se si do përshtatesh, do të vëzhgoj, do të kem në vëzhgim. Do të jap një përgjigje kur të mblidhemi. Po të kalojmë pak ditë andej. Kalojmë pak ditë andej. Dhe të them, mendoj që kjo. Nuk e do përgjigje? Jo. Do jap Stelinës, ajo më pyeti. Se do ju vëzhgoj. Ju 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 Jo, dhe ai tha do të jap një përgjigje, por ma tha mua përgjigje. Okej.